Mirëmëngjes gjithë të nderuar teleshikues, mirë se erdhët në Repolitics. Në këtë pjesë të parë kam kënaqësinë të kem të ftuar profesor Bamir Topin, me cilin do të ndaj një bisedë shumë interesante në raport me librin e tij të radhës, që quhet Betejat e Humbura të Tiranës, por nuk është thjesht një libër, pasi me profesor Topin do të kemi mundësi të analizojmë nëpërmjet edhe këtij libri se çfarë po ndodh aktualitetin politik, përfshirë këtu edhe zhvillimet që ka libri në raport me ish leadershipin, nëse mund ta quajmë, të Partisë Demokratike Lulzim Bashës, i cili dha dorëheqjen disa ditë më parë. Gjithsesi, më njëherë prezantoj profesor Bamir Topin dhe më pas do të kemi mundësi që nëpërmjet le të themi kapitujve të këtij libri të kuptojmë edhe aktualitetin politik që lidhet kryesisht me opozitën e djathtë dhe me Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, mirëserdhe profesor. Mbrëma. Ky është libri juaj, Betejat e Humbura të Tiranës, doktrina politike e racizmit social mbi Tiranasit në kryeqytetin e Shqipërisë. Për fat keq nuk kam patur mundësi, sapo e mora, unë do ta lexoj me këshëri, sepse kam përshtypjen është një doktrinë që do thotë ka shumë element apo jo? Ka shumë element. Ky është një rrugëtim 100 vjeçar i Tiranës kryeqytet. Po. 6 dekada të cilave janë përjetimet e mia, duke filluar nga adoleshenca e hershme dhe deri vonë. Pjesa tjetër i takon rrëfimeve autentike të prindërve të mi. Po. Të cilat sigurisht nuk kanë nevojë që të thuhet nëse janë të vërteta ose jo. Rrëfimet e prindërve janë gjithmonë të vërteta. Po. Por edhe ngjarjet që kanë pasur, sigurisht kanë pasur gjithmonë në asistencën e prindërve, ngjarje që janë diskutuar në shtëpi, në familje, ngjarje të cilat janë ripërsëritur, pasi kanë qenë ngjarje vërtet të rëndësishme, përgjithsisht bëhet fjalë për ngjarje të natyrës dramatike, që e kanë shoqëruar shoqërinë e kryeqytetit. Po. Dhe duhet ta theksoj që në fillim, këtu nuk është fjala thjesht për autoktoninë, sepse as natyrën e Tiranësve autokton, për më tepër as natyrën time, që nuk ka asnjë lloj prirje lokaliste, madje unë jam shumë kozmopolit. Qoftë shoqëritë e mia të hershme, qoftë ato aktualet, unë i kam nga gjithë Shqipëria. Por, aty është thonë një kontekst specifik. Për shtypje, më bërë me njëherë fjalia që lidhet me doktrinën. Doktrina politike racizmit social mbi Tiranës. Pra, e kam fjalë një këtu... Ekziston këtë lloj racizëm? Këtu nuk bëhet fjalë më për marrëdhënie dhe e natyrës transversale. Po. Sepse qytetarët e Tiranës, pavarësisht nga e kanë origjinën e tyre, sepse është natyra e kryeqytetit që është kozmopolit dhe multikulturalist. Po. Madje kjo është fizionomia e gjithë kryeqyteteve në gjithë botën. Dhe qytetarët e thjesht kanë pasur përgjithsisht një jetë fat. Ktu bëhet fjalë për një raport specifik vertikal. Që ka ekzistuar mbi bazën e shumë të dhënave, ngjarjeve konkrete, fakteve midis elitës sunduese në kryeqytet, qysh nga viti 1920 dhe deri tani në ditët aktuale. Kur flisim për elitën sunduese të kryeqytetit, është në një farë mënyrë është elita sunduese e vendit. Absolutisht. Po për këtë kemi fjalë. Prandaj ka rëndësi ky libër. Për këtë kemi fjalë. Pra rrëfimi fillon në retrospektivën e hershme, qysh kur Tirana është bërë kryeqytet, debatet e forta që shoqëruan procesin e vendimarrjes, që u konsakrua, të themi, në Kongresin e Lushnjës. Po. Mënyra se si Tirana u vendos... Se ka patur debate, nëse mund të zbulojmë me këshëri diçka në raport me... Ka pasur debate, kanë qenë disa grupe dhe debati ka qenë natyrës politike. Po. Sepse procesi i emërtimit një kryeqyteti është o një proces që derivon nga një vendimarrje politike, institucionale, sikur si ishte parlamenti, po, apo Kongresi Lushnjës,
Por mund të jetë dhe atributi një vendimarrjeve individuale, në rast se bëhet fjalë për një njerëz super të fuqishëm, që i takon kryesisht monarkive, pra mbretit të një vendi, i cili ka autoritetin absolut për të vendosur emrin. Në këtë rast, diskutimet kanë qenë të natyrës politike, ka pasur që kanë dëshiruar që të jetë Elbasani për shembull. Një grup tjetër i Fanolit donte të ishte Vlora. Grupi tjetër kërkonte të ishte Shkodra. Ndërsa grupi i Tiranës, i cili përfaqësohesh nga Qazimulleti, patjetër kishte edhe mbështetjen e mbretit Zog, argumentoi dhe fitoi pikërisht kjo opsion, që të ishte Tirana kryeqytet. Dhe këtu pastaj futen shumë argumentime, shumë element, pse Tirana vërtet u pas një zgjidhje optimale për qenë kryeqyteti i Shqipërisë. Aty është në kontekstin historik të Trevës, të pozicionit geografik, patjetër të një pozicioni edhe geopolitik. Pa tjetër edhe të një substrati qytetar. Pra nga shumë element u pa dhe tek e fundit të koha vërtetoi që Tirana, edhe përsa i përket ekosistemit geografik, konfiguracionit të malit, të kodrave, të afërsisë me detin, të klimës, pra është një zgjidhje që i ka rezistuar kohës dhe koha vërtetoi që ka qenë një zgjidhje racionale e mençur. Profesor, nga 1920-a deri në 2022 Tirana është stërstër transformuar. Është rritur rreth 50 herë. 50 herë në popullsi, po thoni, por në popullsi, patjetër. Edhe ndërkohë ky transformim si e gjykoni në kompleks? Është përmirësuar Tirana apo jo? Shoku ka dy kundërshtrime. Natyrisht një hapsi, një hapsi. Do dal aty pse ju e quani betejat e humbura të Tiranës. Jo, shiko, betejat e humbura mos mendoni që janë thjesht në kuptimin e trashëgimisë kulturore. Kur të futeni në libër tek prologu, do të kuptoni që nuk po e zbuloj këtu. Do kuptoni që dikush në formacionin politik të formacionit ku unë kam qenë, bëhet fjalë për një ngjarje të vitit 2000, mbasi u zhvillua një garë e brendshme brenda Partisë Demokratike, dhe ajo garë pastaj kaloi në një balotazh. Të nesërmen asaj beteje, ta quajmë beteje elektorale brenda, pa dashur, jam i bindur që nuk ka dashur që ti dalë e shprehje, dikush drejtues i atij formacioni politik i thot njerëzve që ishin formacionit PD, sepse ju normal që të mos jemi kaq enigmatik me publikun. Jo, s'jam enigmatik, se libri ka dalë. Patjetër, patjetër. Jo, po them që nuk dëshiroj që unë të futem me emra qysh në fillim bisedës. I thot që dje kishim një garë elektorale brenda nesh. Ju njoftoj me gëzim që betejën e parë fituam. Tani kemi betejën me kundërshtarin politik. Pra, dal nga subkonsciencia, jam i bindur, sepse a ishte një lapsus shumë i fort. Sepse a i duhet të demonstrante që... Po për që betejë kishte fjallën? Kujt i takon, për betejën që kishim... Jo, sigurisht për brënda, po pse? Për nxjerrin e kandidatit zyrtar të Partisë Demokratike. Për bashkinë e Tiranës. Po, ndërkohë që personi tjetër në garë isha unë. A, është një fakt që nuk e dija. Pra, përballë Besnik Mustafajt keni qenë ju, zoti Topi? Po. Pra ato që quhet primarje e Partisë Demokratike. Bëhet fjalë për vitin 2000. Po. Bëhet fjalë për vitin 2000 dhe pikërisht... Dhe është, nëse bëhet pak cinik, bëhet fjalë për Besnik Mustafajt që ishte një tropojan dhe që garonte përballë Tiranasit të Bamir Topi. Unë të ftoj, Denis, të ftoj të mos bërë cinik. Po. Sepse unë nuk kam trajtuar asgjë me cinizëm në libër. Ai
që unë kisha për balë, ka qenë dhe mbetet miku im dhe nuk kam asgjë me të, kam pikërisht me liderin e Partisë Demokratike të asaj kohe, i cili bërë një prononcim, një lapsus të panevojshëm, por që nuk kuptonte një gjë tjetër që pastaj më dha dhe motivin. Pikrish këtu e kisha pyetur, se nga viti 2000 në 2022, pra 22 vite që ju ka mbetur në mendje në subkonsciencë. Jo, shiko, problemi jo se më ka mbetur në mendje, problemi është që vjen një moment kur ti vendos të shkruash një libër, dhe pastaj një nga problemet kryesore është vendose një titulli të përshtatshëm, apo jo. Duke parë që kjo vinte si një ritual edhe me ngjarje të tjera, se nuk them betejë e humbur, them betejat e humbura. Betejat e humbura, po. Pra ishtë thjesht nisje një libri në prolog të librit që motivoj, mand një ngjarje, po pasaj vinë betejat të tjera, vinë betejat të tjera, që Tirana i ka humbur së pari në raport me elitën politike, e cila në mënyrë të çuditshme ka trashëguar nëpërmjet një elementi kuazi gjenetik. Pikërisht atë raport që ka pasur me në mënyrë specifike me popullsinë e Tiranës. Dhe kjo fillon në radhë parë me Enver Hoxhën që erdhi në 44-ën, 45-ën, nëpërmjet shpronësimit, nëpërmjet Burgosjes, nëpërmjet marrjes së Florive, nëpërmjet heqjes së pronës në përgjithësi, nëpërmjet denigrimit shumë procese gjyqësore dhe pastaj ai proces që vazhdoi deri në përfundim të periudhës së komunizmit. Pastaj vjen një periudhë tjetër që është e viteve 90 e tranzicionit, e cila ka dy fizionomi, ka dy fytyra, ka një pjesë që lidhet me dominimin e kraut të Partisë Demokratike, por vjen deri në aktualitetin e ditëve sotme, edhe në ditët e sotme, pikërisht me ata që janë sot në pushtet. Dominimin e socialistëve. Pra, libri ka një trajektore shumë të gjatë kohore. Profesor, mund të pyes, meqense ishte një histori, mund të falenderoj që e ke scriturën në libër, po edhe për publikun. Ajo garë, pra, mes jush dhe Mustafait brenda PD-s, ishte garë e ndershme në këndvështrimin tuaj? Unë do të lutem të mos futemi në i ke shprehur në libër. Element mikroskopik. Jo, dakor, por shiko, pyes libri, meqense sot flitet për ato që është gara si themeli i demokracisë. Në libër kam qenë jashtëzakonisht kujdesshëm për të mos u futur në mikro. Sepse ti je sigurt në rast se unë do futesha në mikro, nuk do të mjaftonin 10 volume për të folur për Tiranën, për raportet e politikës. Mos u merrni me një rast. Jo, e ngrita këtë pyetje se më një herë u bëra kurioz, është kush e di se si do kishte qenë gara mes përbashkinë e Tiranës dhe kush e di se si do kishte qenë fati i Bamir Topit nëse do të kishte garuar përballë Tiranës. Unë nuk e di, unë nuk shkoj me nëse, por ti je i sigurt që edhe mbas asaj gare, unë kam qenë në detyrën time në Partinë Demokratike, kam qenë krahas zotit Mustafaj me gjithin penjimin tim qysh në garën e parë dhe në demonstrimin e parë elektoral. Por në libër është përdorur në kontekstin e një ligjërimi publik të panevojshëm, të panevojshëm nga anë e zotë Berisha që betejën e parë fituam. Në fakt, ai ishte betejë parë që ai po e humbte në raport me Tiranë. Ngjan pak a shumë edhe sot, se ai e fitoi betejën përballë Bashës, po përballë rivalit quhet një betejë e humbur prapë, edhe 6 marsi. Këtë do ta analizojmë. Patjetër, në pjesën e dytë. Po merrem pak te Tirana. Profesor, për sa i përket Tiranës, ju keni përshkruar, besoj, të gjitha regjimet apo jo, që nga Zogu, regjimi komunist dhe kjo që quhet ngjarje që ndoshta dihen që ka ndodhur, por ngjarje të rrëfyera në mënyrë shumë autentike për shkak të këndvështrimit të asaj ngjarje. Po. Ka mjaft element. Ka
kam mjaft element ku gjërat interpretohen në të vërtetën e tyre. Sepse një nga motivet që e nxit njeriu që të shkruaj është kur shikon se si deformohet historia. Po. Kemi raste pafund që politika nëpërmjet dhe instrumenteve të saj që janë dhe njerëz të penës apo jo. Po. Tentojnë ta deformojnë historinë. Unë kam thënë disa herë gjatë këtyre ditëve. Juve e pa që edhe në momente e provimit e thash. Kur aktorët janë ende gjallë, kur në memorien e vendit nuk janë më shumë se sa 10-12 vite. Po. Pushteti tenton të deformoj një ngjarje historike si kur është antarësimi i Shqipërisë NATO. Po. Ku e deformojnë? Së pari e deformojnë tek mungesa e detyrimit për të ftuar në një ceremoni pikërisht ish presidentin e kohës dhe ish kryeministin e kohës, që qëtë dy kanë qenë në momentin e dorëzimit të protokollit NATO-s. Pa. E para. E dyta, largimi nga data. Nëse e kanë ndodhur në samitin e 60 të NATO-s me datë 4 prill 2009, qeveria e bën takimin në sheshin Nën Tereza me datë 29 mars, nuk ka lidhje fare. Nuk e di çfarë ka detyruar. E treta nuk fton njerëz. Dhe pastaj dalim në administrimin e kësaj ngjarje dhe në Google. Kur shef vetëm një fotografi zyrtare dhe fotografitë e tjera pafund s'kan lidhje fare me këtë ngjarje. Unë ditë them që kur kemi qenë në Bukuresht në prill të vitit 2008, nga një anë ishim të impenjuar për të takuar pikërisht ata faktorët relevant që do të vendosin fatin e Shqipërisë për të marrë ftesën për NATO-n. Da. Në mes Tiranës kishte protesta nga opozita saj kohë që sot janë pushtet. Pra janë gjëra që historia nuk duhet i harrojë dhe kur tentohet të tjetërsohet një histori, të retushohet apo të falsifikohet, da. Atëherë këtu problemi nuk është thjesht atë çka ti përjeton. Madje unë kam konstatuar që edhe në 10 vite njerëzit harrojnë. Ose harrojnë ose lexojnë diçka tjetër që s'ka të bëjë fare me faktin historik. Atëherë del pyetja, çfarë bëhet me historinë tonë të hershme? Çfarë bëhet pikërisht me atë lloj historie që ne jemi detyruar shpesh që ti marrim si dhëna në arshivat e vendeve tjera? Madje ka një krenari gati-gati qesharake kur thuhet ky libër është vërtet i vlefshëm sepse është gërmuar në arshivat e Stambollit, në arshivat e Vatikanit apo në arshivat e Londrës, ndërkohë që janë dokumentat tonë. Atëherë si ka mundësi që të tjerët i ruajnë, i konservojnë, ne nuk kemi dhënat tona, madje jemi të prirur që të tjetërsojmë një histori që është e kohëve moderne. Pastaj fillojnë manipulimet, fillojnë të merren si zëra serioz, pikërisht ato që vijnë nga kafeneja. Dhe pastaj historia e një qyteti apo një vendi fillon tjetërsohet, falsifikohet dhe bëhet objekt i akademive të vendeve të tjera. Kështu kemi humbur ne, kemi humbur ngjarje historike, kemi humbur territore, kemi humbur personazhe. Dhe sot, një pjesë e tyre territore janë territore që kanë qenë tona dhe sot janë të fqive. Edhe nuk kemi kujt i qami. Prandaj, historia e një vendi, historia e një qyteti, historia e një kryeqyteti, është e një rëndësie të jashtëzakonshme. Për ta sjellë historinë si ka qenë, si është. Nëse do t'i ndalim në tre epoka, profesor Topi, periudhën e zogiste, periudhën moniste dhe post-tranzicion,
Çfarë sillni ju me këtë në një farë mënyrë, me këtë doktrinë për sa i përket Tiranës? Kush ka lënë, ose kush ka shënjuar, cila epokë ka shënjuar më shumë kryet qytetin tonë? Unë do jap një element nga libri. Titulli është shumë provokativ, që është vërtet. A ka hyr kali i Trojës në Tiranë? Sigurisht vjen nga mitologjia e 3000 viteve më parë, ku padyshim nuk është më Odiseu dhe ushtarët e tij. Po. Ushtarët grekë. Por është një kal tjetër. Dhe provokacioni në Thojza është ky që me sa duket ka qenë një natë nëntori e vitit 1941 kur një kal i drujt hyri në mes Tiranës. Sigurisht ka ngjashmërinë, paralelizmin me kalin e Trojës, por është kali i Tiranës. Këto zbritën si ilegal dhe u shfaqën plotësisht në paradën e çlirimit të Shqipërisë, pikërisht në nëntorin e vitit 1944. Pra, aludimi është shumë i qartë. Pastaj kali i Trojës mbeti në mes Tiranës dhe e përdorën disa tjerë në vitin 1990, të cilët kishin të njëjtin kod gjenetik. Zbritën dhe ndërkohë që popullësia e Tiranës priste që të merrte plaçkën e vjedhur nga të parët, ju nështruan një procesi tjetër, trafie, që ishte zaptimi me ligjin 7051 të gjithë pronave. Fenomen që ka ndodhë, shëral. Pastaj vjen dikush tjetër në vitin 2000, që ka egzaksisht të njëjtin kod gjenetik, sepse kodi gjenetik nuk gabon. Ju e dinë sa e rëndësishme është ADN-ja, nuk është ADN-ja politike, i cili zbret në të njëjtën mënyrë në vitin 2000, por me një qëllim tjetër, për t'i shkullur zemrën Tiranës. Dhe në mënyrë metaforike, me zemrën e Tiranës në dorë, bërtiste në delirë, pritni, se s'keni parë gjë akoma. Kjo është pjesë që brenda një kapitulli tregon shumë se çka ndodhur nga pikpamja e doktrinës politike mbi Tiranë. Duke dëgjuar dhe më njëherë më pas, profesor Dobi, unë isha dhe në ceremoninë e inaugurimit librit tuaj, ku ishte dhe kryetari i bashkisë të Tiranës, Erjon Veliaj. Ndërkohë, ju po e cilësoni Edi Ramën një lloj kali Troje që në një farë mënyrë e ka dëmtuar kryeqytetin. Shikoni dalë... Shikoni, nuk duhet jemi të sakt. Jo, dakor, por... Duhet jemi të sakt. Kur them kali i Trojës është instrumenti, është kali i Tiranës. Nga barku i ati kali të drujt, se është filozofike kjo, nuk... Jo, nuk e... Pra, kanë zbritur doktrinarët. Pra, dikush vjen me doktrinën e vitit 45, që normalisht doktrina vitit 21. Dikush vjen me doktrinën e vitit 90, që në fakt është një vazhdim i teorisë perestrojkës, sepse këtu e kemi diskutuar ne, më shumë se njëherë, historinë e Katovicës, të 87-ës, pasaj letrën që Ramizalia e merë në 89-ën, takimin me intelektualet në vitin 90, dhe pasaj zbatimi në perfekcion, sa që jam i bindur që në rrasit do të meret në studim, se si është zbatuar Katovica, jam i bindur që eksperimenti është zbatuar në perfekcion më shumë se sa në çdo vend tjetër të lindjes në Shqipëri. Në fund fare... Ka shumë që nuk e besojnë këtë takim të Katovicës, profesor. Tani... Ju, si, pra, tani, si lash bine juaj që ka ekzistuar realisht? Tani unë kam lexuar për këtë punë.
Ju mendoni që libri është produkt i një vullneti subjektiv. Të bindni ata që nuk e besojnë Katowicën. Ata letëshojnë se janë të gjithë dokumentat atje. Janë në këtë libër. Sigurisht janë referencat pa tjetër. Po. Ma dhe aty këtë gjithë procesin se si është miratuar ligji 7501. Këtër procesi. I marë nga arshive e kuvëndit gjithë shka. Jo, kur ju pyeta për Edi Ramën, e kisha idenë se ju në një farë mënyrë e shikoni se një nga përgjegjësit, nuk po të them përgjegjësit kryesor, po një nga përgjegjësit e shkatrimit të zemrës së Tiranës. Po sigurisht. Pse atër e veçoni me Velien i cili ishte në ceremoninë e librit tuaj? Kjo ishte ideja e pyetësime. Sepse edhe Velien në perceptimin e publikut është mos vazhdimi i linjës së Ramës, një linjë paka shumë. Raport me Tiranën, a? Shiko, unë nuk futem në këtë lloj analize, e cila vjen në fakt edhe si pasoj edhe një pyetje provokative, jo. Po. Sepse libri, ndryshe nga një intervist në studio, është një proces meditimi. Pa tjetër. Shumë i fort. Meditim, vërtetësi, argumenta, fakte, dhe pa tjetër është substrat, që është një lloj substance. Kur bëhet fjalë për doktrinë, kam parasysh vendimarrjen e lartë politike. Po, pa tjetër. Dhe pikërisht këtu duhet parë evidentimi i tre momenteve që unë i kam futur atje. Tani, për ta konkretizuar këtë që them, Tirana sot nuk ka absolutisht asnjë qelist memorisë historike. Së paku, do shte sahati vetë. Këte shohën. A, në rrasë e reduktojmë tek sahati, pastaj, po gjamia. Pastaj, më ipni të drejt në këte që kam shkurë. Në këte që këtë dakord. Po pse ka ndodhur kjo? Tani, është bërë për, në këndështrimin tuaj, se ka dy qase, për interesa ekonomik, këte po them. Apo për të zhdukur identitetin e Tiranës? Këte po them. Shiko, gjithmonë, edhe nga zetari, po sidomos në shkencë, përdoret metoda krasuse. Po. Referencat. Atëre, do të marë pikërisht atë që është sot në pushtet. Për qeni drejt për drejt, do të marë Zotin Rama. Zotin Rama ka qenë kryetar bashkijë nga vitin 2000 dhe vitin 2011. Pas ta i erdi kryeministër dhe vazhdojnë tjetë kryeministër. Unë shikoj që ndryshe Zotin Rama është sjell me Tiranën, ndryshe është sjell me Korçën, ku jepet vlerë dhe shumë mirë është bërë. Sa vlerë ka i pazari vjetër i Korçës, sa po ndërtesat e vjetërat Korçës. Ma dje, është operuar me projektin urban, të qendrave urbane. Ma dje edhe në Ersek, në Kolonj. E njëta gjë është me Gjirokastrën, e njëta gjë është me Vlorën, e njëta gjë është me Shkodrën. E njëta gjë është me Bregdetin. Apo jo? Po. Vetëm me Tiranë... Pra ai ka qenë shumë i kujdesshëm edhe tek fshati... Në Vuna, po thonë. Në Vuna, po. Po. Keni kaluar atje, keni pa. Po, pa tjetër, po. Pra atje është i vlerësuar absolutisht. Pse, është rikthim në identitet, ma dje ky vetë... E nisi. E ka pas kalbete... Po. Këthimi në identitet i qendrës Tiranës. Ma dje i futi edhe një projekt francez. Dhe në fund, ku dalim? Ku dalim? Pra, ajo që ka bërë në çdo qytet tjetër, ma dje edhe për fshatra, ka bërë të kundër tonë në mënyrë më absolute në Tiranë. Unë do të marë, po në mënyrën krahasimore, në rast se juve më gjeni një kryeqytet të vetëm në botë, shkoni ku doni, nga Pekini, në Moskë, Roma dhe Athina pa diskutim, shkoni në Londër, ma dje shkoni në Amerikë që kanë historinë relativisht të re, qendrat janë të paprekshme. O kishin shansin komunistët kinesë të rafshonin pallatin e Perëndorit në kohën revolucionit kulturore kinesë, nuk e bonë. Kam qenë Pekin tani, para dy viteve,
dhe qyteti i vjetër qëndron ashtu, ndërkohë që Pekini është bërë një qytet super modern. Pra, askush nuk mund ta prekë. Shkon në lindin e mesme. Shkon vend në gjirin arabik. Ti ke kryeqytete futuriste, Doha, apo Kuwait City. Turistët shkojnë tek pazari i vjetër për të parë rrënjët e historisë. Atë cili do që vjen këtu, ku i shef rrënjët e historisë? Ku? Rrugë që s'ekzistojnë dot më. S'kan mundësi të ekzistojnë më. E fillojnë në veri me pazarin e vjetër Tiranës në vitin 59 dhe vazhduan të tjerët. Pra, kjo do një vendimarrje shumë të fortë politike. Dhe nuk është problemi që po atakoj njërin dhe përruaj tjetërin. Jo. Pastaj, doktrina ka të bëj pikërisht me marrëdhëniet e elitës me popullsinë. Patjetër. E cila i shkon patjetër dhe ndryshimit të konfiguracionit fizik qytetit. Shkojnë sinkron me njëra tjetrën. Megjithatë, në këtë situatë tashmë është vështirë të ruash diçka për kryeqytetin, mesa duket vetëm këto kompleksi bulevardit, ministrit kanë për të mbetur. Profesor Topi, pavarësisht nga kjo, Tirana sot është një qytet më jetueshëm apo ka shumë probleme, sipas jush? Shoh, Tirana nuk mund të diskutohet kështu, Denis. Tirana ka qenë gjithmonë jetueshëm. Se po shoh në libër keni shkruar për biçikleta, për shkak se un kam pasur një debat edhe me kryetaren e bashkisë Erjon Veliaj, ju flisni për biçikletën këtu, po më duket Tirana shumë vështirë të jetë një qytet ku të dhe ne shohim për shumë rrugë të zëna nga korsi biçikletash, ndërkohë bllokojnë pjesë tjera. Duket sikur nuk e ka ende një strukturë të qartë ky qytet ende. Po atëherë si mund të themi ne që gjërat kanë shkuar në sinkron? Kur në Tiranë është projektuar unaza ta. E madhe, kjo që ende s'ka mbaruar në vitin 1989. Edhe ti shkonte për shtatë një qyteti që kishte pak makina. Po. Dhe akoma sot, që është viti 2022, shikohet si një pamundësi dhe kur bëhet një arritje e madhe, që po bëhet unazë. Është vërtet. E njëta gjë me Skavicën, ëh, sepse edhe Skavica ka qenë një projekt i para 90-s dhe sot shitet si një sigurisht ka shumë gjëra për të folur, po flasim për Tiranë. Po me që e përmendë është e vërtet kjo që domethënë në këtë vend projekte madhore janë bërë shumë pak, më shumë janë bërë vetëm pallate dhe kulla. Sepse askush nuk e ka parë në sintoni rritjen e qytetit, rritjen e interesit për kryeqytetin, të interesit, sepse njerëzit kanë interesat e tyre që të vinë, të banojnë, të jetojnë, të punojnë Tiranë, të gëzojnë të gjitha privilegjet që t'jep kryeqyteti. Ta. Pa tjetër ku standardi është më i lartë, mundësia për të gjetë punë është më e madhe, mundësia për të qenë kompetitiv, qoftë në biznes, qoftë në politikë është këtu. Me gjitha nuk kanë shkuar në sintoni. Kanë ardhë, janë ndërtuar pallate, rrugët janë po ato, vetëm janë zgjeruar. Ma dje bulevardi me qenë se Rafjale është ngushtuar. Pa. Pra, mendoj që sot... Tani që po mendoj, profesor, edhe besoj edhe ju dani të njëjtin mendim me mua, pa, ndërtesa e fundit publike, thëmë, jo private, në Tiranë daton pallati i kongreseve, kam përshtypje, 1980, apo, ku di, piramida, se nuk ka një ndërtesë tjetër publike, që edhe një teatr që po presim të ndërtohet, ende, nuk e di, mos nëse jam i gabuar, por nuk di ti jetë ndërtuar një ndërtesë publike. Nuk keni gabim, por... Në 30 vite. Kam frikë që po devijojmë nga esenca e librit, se libri ka të tjera gjëra. Atëherë, të futemi në libër më njëherë pas pjesës, pas hapësirës publicitare, por një këshill besoj për kryeqytetin si do ta jepni, apo jo, për ta mbyllur këtë pjesë me Tiranën, para se të kalojmë në real politik. Shiko, kryeqyteti duhet të qëndroj fort në unitetin që ka pasur gjithmonë qyteti. Po. Sepse kryeqyteti ka një nocion dyfisht. Pra është historia e qytetit, por është dhe historia e kryeqytetit. Po.
Pra duhet shohim pikërisht vlerat më të mira që ka pas qyteti. Madje para se të bëhet kryeqytet. Por edhe kur bëhet kryeqytet, ka pas një predispozicion të fort të mirësjelljes, të bujarisë, dhe historia e njeh këtë. Të solidaritetit që për fat keq nuk ekziston më, nuk ka solidaritet. Madje ka dhe raste extreme kur një njeri nevoj lihet që të qëndrojë në fat në ti të keq, sepse nuk ka solidaritet. Kryeqyteti, i cili ngrihet mbi bazamentin e fort, moral, tradicional që ka kjo tref, që nuk njef, s'ka vese, nuk ka zakonet këqia, nuk ka zakonet që derivojnë nga një marrëdhënie e ligjeve kanunore. Ka qenë madje në rrëfimet e gazetarëve francez, italian dhe zviceran, madje po jap vetëm rrëfimin e një to e një gazetari zviceran që ka vizituar Tiranë në vitin 1921. E gjen Tiranë një qytet të qetë, një qytet ku secili bën detyrën e vet, ku ambientet e shtëpijave ishin kthyer në favor të institucioneve, sa ishte bërë kjo qytet. Ku nuk njehesh alkooli fare. Kur nuk shikonte një njeri të dehur në rrugët e Tiranës. Pra duhet të shkojmë pikërisht në rrënjët më të shëndetshme që të imponojnë komunikim, bashkëpunim, harmoni, jo nervozizëm, dhe në mënyrën më absolute, jo duke i treguar njëri tjetrit që banojnë në lagjen e kësaj krajine apo në lagjen e asaj krajine mes Tiranës. Nuk duhet ekzistojë. Qëndarë, oke. Okay. Jam dakord me ju, profesor, faleminderit për këtë pjesë parë, publicitet dhe rikthehemi më njëherë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë, siç thash, mos ngurroni ta merrni këtë libër Betejat e humbura të Tiranës nga Bamir Topi, sepse do të gjeni shumë gjëra interesante, doktrinën e politike, sidomos përveç atyre të kuriozitete, foto që ndoshta janë edhe origjinale të Tiranës në ndër vite, po do doja Denis, profesor, do të lutem të bëj vetëm një ndryrje të vogël. Para se të kalojmë. Po para se të kalojmë te politika, po. Pjesa politike, nën titulli vendos një term racizmi social. Po. Sigurisht sot racizmi nuk trajtohet më vetëm nga këndvështrimi gjenetik i racave. Madje mbas vdekjes njeriut me ngjyrë George Floyd në vitin 2019 u futën në veprim, jo vetëm veprimtar të drejtave të njeriut, po futën dhe njerëz të akademive, njerëz intelektual, të cilët i bën një diskutim të ri evoluimit të termit racizëm. Dhe natyrisht një nga veprimtarët më të rëndësishëm, po, që është dhe ajo, është njeri me ngjyrë, e kanë nxjerr absolutisht dhe është aprovuar si e tillë, e kanë nxjerr nga ky kontekst i diferencës së racave. Sepse racizmi mund ndodh edhe brenda njerëzve të njëjtës racë. Edhe brenda një grupi etnik. Apo dhe kur e kam lexuar këtë, patjetër kam parë një lloj dinamike të transformimit, të kuptimit të termit racizëm. Dhe kush është kulminacioni i racizmit? Është genocidi apo jo? Po. Ai kemi parë ne në Bosnjë? Kur serbët e Bosnjës vepruan deri në genocid ndaj bashkëqytetarëve bosnjak musliman. Pra, desha të bëjë një sqarim për çështjen e termit, që nuk është sot nuk interpretohet më nisur nga diferenca e racave, që nësi ka si e ke ngjyrën. Çështja është që termi racizëm nënkupton një marrëdhënie në shumë dimensione. Në shumë dimensione dhe ajo është pasqyruar
Dhe pa tjetër që është vepër e politikës, e doktrinës politike. Doktrinën politike nuk e harton cili do. Doktrinën politike edhe brenda politikës e ndërtojnë ata që kanë mundësi për ta ushtruar si metodik. Dhe kjo është arsyeja pse kur flasim për doktrinën politike në Shqipëri, në 100 vite, pa tjetër, është vendosur mbreti Zog, me kohën e tij është vendosur Enver Hoxha, është vendosur Sali Berisha dhe Edi Rama. Këta kanë qenë faktorët, katër linjat dominuese që kanë implementuar dhe doktrinën politike në shumë rrafshe. Dhe për cilën ju do ta gjeni pikrisht në këtë libër të profesor Bamir Topit. Zotit Topi, mbeni pak një fakin e shkruar në këtë libër, unë po e lexoja dhe pjesë e kronikës son pasqyruar në edicionet e lajmeve ka qenë momentin ku ju shkruani për Bashën, në fakt pa e ditur se ai do të jepte dorëheqjen, sepse mos gaboj, kronika është bërë diku nga java e kaluar te ende kur ju kishit inaugurimin e librit dhe kur po e shikoja sot kronikën doli kaq realiste dhe ju thoni që nuk ka qenë asnjëherë Bashën në kryet të PD-s. Por a e prisnit dhe pyetja është, a ka ikur realisht Basha nga PD apo jo? Ka shumë skeptik që thonë, jo, është aty akoma, pret momentin, i ka dhënë një goditje Berishës me këtë largim dhe duhet në i farë mënyrë presim se si do reagoj Berisha. Spari mos më hiqë të drejtën që të krenohem me një parashikim që është gati 10 vjeçar. Po. Kur Basha ka ardhur në krye të PD-s, madje kjo është pa e njohur, kam deklaruar që ka ardhur në krye të PD-s dhe do hiki pas një trofe. Dhe kjo u vërtetua. Pra ka ardhur në 2013-ën në një garë as pak të ndershme me të ndjerin Oldashi, pat suportin gjatë gjithë kohës, së pagu deri me 9 shtator, pa nga Berisha dhe iku pas një trofe. Madje edhe sigur të qëndronte kryetar i Partisë Demokratike, në bindjen time ai njeri ishte i prerë për të mos marrë asnjë trofe. Ju do thoni ka ikur. Ai është në bindjen time aq i pabesueshëm sa edhe në këtë lloj lëvizje mund tjetë edhe vërtet, por nuk besohet. Pa premisat janë që të mos besohet. Pra ka premisa për ta dyshuar largimin e ti? Dhe në një analizë timen, pa është absolutisht një analizë imi, jo? Basha ka ndjerë një lloj tradhie në zgjedhjet e 6 marsit, pa pikërisht nga grupi i Foltorës, i cili për hir të vërtetës konkuroi shumë më densisht se sa struktura zyrtare e Partisë Demokratike. Po. Ishin në terren, komunikuan me njerëzit. Patjetër fituan një bashki që është tradicionale e Partisë Demokratike. Por mendoj që Basha nuk mund ta lej pozicionin e ti pa një prapavi. Dhe cilë është prapavia? Vitin që vjen, sigurisht janë zgjedhje lokale, po. Dhe pushtetit vendor. Dhe si kurse grupi Berishës priti 6 marsin për të parë rënimin e Bashës, po, dhe pan, tani Basha do presë rënimin në konsciencën e ti, po, të pa deklaruar, pretë rënimin e grupit Berishës, ta pikërisht për të bërë revansh. Po puna është kush do ta çojë PD-n në zgjedhje? Po mendoni që mendon dikush për fatin e PD-s. Fati i PD-s ka ardhur në një pikë dramatike dhe ka ardhur aty pikërisht sepse nuk mendohet për atë. Nuk mendohet as për historinë e PD-s. Nuk mendohet as për njerëzit që kanë qenë kontributor atje. Madje po t'i kthesh historisë, është një histori më vete, edhe mund të konsiderohet historia e linçimit të elitës politike brenda PD-s.
se këta njerëz që në momentin që janë në pushtet, janë në delir. Pra, nuk mendojnë ditën mbrapa. Pa. Nuk mendojnë atë që e kemi parë kur ndodhi apokalipsi bërthamor tek filmi The Day After, çfarë ndodh? The Day After s'ka më jetë. Pra këta harrojnë që duke qenë pushtet kujtojnë se ajo do jetë situata. Edhe sot i shohim në një situatë dramatike. Një situatë dramatike që nuk je pas një lloj shansi. Pra, ende aty vazhdon një betejë për mbijetesë individuale brenda sinorit të Partisë Demokratike, brenda asaj ndërtese. Po kemi një ndryshim, një tërheqje të Bashës. Tani çfarë parashikohet zoti Topi? Pra, duhet vite tërheqje e Berishës, është një loje të dyve, se nuk e di pra, është për shembull kur pash kush e zëvendëson zotin Basha, zoti Ali Bej, i cili ju e tha me drejt Basha ka fituar asnjë trofe, po më kujtohet pak në kur hyrin politik, arriti ta merrte një mini trofe përballë përballë zëvendës ministrit aktual Ahmetaj. Kurse Ali Bej nuk është pothuajse nuk shiko, po të nuk dalim, e një fjalë fitore. Po të dalim. Pra çfarë është kjo parti, ku po katandiset? Po të dalim me emra. Po. Unë nuk e di se ç'duhet të them sonte. Me të gjithë të drejtën e Zotit për të bërë analizë realiste për cilin do person që më ka kaluar para meje, kur unë kam qenë qoftë nën kryetari i Partisë Demokratike, po për më tepër kur kam qenë kryetar shteti. Këta njerëz i kam pas mbi shpinë, anash, në kuptim figurativ, i kam pasur funksion të këti njëri u që është ku. Pra, nëse Enkelet Ali Bej sot është aty, është sepse aty e ka sjellë Sali Berisha. Pra, askush prej këtyre nuk ka një rrugë të vetë në politikë. Qofë kjo dhe Lulzim Basha. Da. Po Lulzim Basha erdhi në 2005-ën dhe si askush tjetër, hyri në thela. Pra u krijuan një artificë për të krijuar komiteti orientimit politikave, a thu se ne që ishim në politik prekosh, vuanim për të orientuar nga komiteti orientimit politikave. Ishtë një artificë, ishtë një modus. Për të, po thoni. Ishtë një modus për të thonë që kryetari i komiteti orientimit politikave është njëri i rëndësishëm, i cili do tjetë krau imediatë. Arsyet duhet i thot Berisha, sepse politika gjithmonë ka meritokraci. Po pa tjetër. Ja, pse po na del tani meritokracia nga deklaratat e fundit? Këthe kam thënë gjithmonë unë, që politika nuk është sporti i rugbis, që duhet t'jesh i përgatit vetëm fizikisht, dhe jo, eksperienca botërore njef mendit më të ndritura i njef kur kanë më shumë eksperiencë. Po ti ke më të ndriturin që ka bota sot, Henry Kissinger, që është 95 vjeç. Pra ka vizione shumë të qartë se si shkon rendi botëror. Parashikimet e cilit janë brillante edhe për ngjarjet në Ukrainë. Po pse na kujton tani për të thonë meritokraci, ndërkohë që kur ka qenë Ali Bija për të spastru gjithë meritokracinë në Partinë Demokratike, sidomos është përdorur Ali Bija e ardhjes së burimeve të reja. Pra, ngatron gjërat. Cilat janë burimet e reja? Burimet e reja janë ato që konsideron besnik të liderit partisë. Sepse unë me drejt bëj një pyetje sot. Ku i ka Sali Berisha moshatarët e vetë? Ku i ka? Në asnjë vend të botës nuk janë. Ku i ka më sepse do ishte mirë edhe për atë që brenda parlamentit në dy krahat të kishte disa moshatar. Ti ke senatin italian. Ke senatora a vita që shkojnë të gjithë atje mund të jenë dhe
gati 100 vjeç. Po. Po nuk duken keq sepse kanë edhe disa moshatarë që shkojnë me njëri tjetrin, duket sikur zbutet klima. Po. Edhe është një lloj filozofie që ne s'mund ta kuptojmë, që eksperjenca duhet më shumë se kudo tjetër, duhet në vendimarrjen politike. Prandaj ne na vin historitë kështu. Dhe kur vje puna pastaj për të vlerësuar një të ri në mosh, dhe vjen dhe përfundon në tapet në këtë mënyrë, atëherë më thuaj çfarë ndodh këtu. Megjithatë, për të bërë një prognozë, profesor, sipas jush, do të synimi i Berishës është të marrë Partinë Demokratike, apo ishte pikërisht të largonte Lulzim Bashën? Shiko, për herë të parë unë këtu jam në një pozicion 50-50, 50-50. Në raport me dy figurat? Në raport me çfarë synon Berisha. Më shumë Berisha për rrethanat që u krijuan kërkon ta marrë Partinë Demokratike dhe praktikisht është në pronën e tij politike. Po. Terreni është për to, prandaj po shkon në këtë mënyrë historia. Pse? Sepse ai e ka kuptuar që rrethanat se si zhvillohen marrëdhëniet, sidomos në Shqipëri, këtu të japin vlerë në momentin që ti je i fortë. Në momentin që ti rrëshqet, ka një shprehje që e kemi ne, meqense jemi edhe në kontekstin e librit dhe e frymëzimit që jep terreni i Tiranës. Ka një shprehje që e kanë tiranësit. Kur rrëzohesh të ha dhe qeni jot. Ky ka kuptu tani që duke ardhë, duke u rikthy, fillimisht me një lloj ndroje, ta. Do t'im lidhen apo s'do t'im lidhen, e pa që u mblodhen dhe erdhi deri në këtë fitore që morin Shkodër. Tani ky kërkon të jetë interlokutor institucional i Partisë Demokratike. I Partisë Demokratike, qofë dhe në opozitë. Që e bën me faktorin ndërkombëtar, se si do jetë reagimi i tyre pasojë është tjetër gjë. Por ky është synimi i Berishës. Ka edhe një zgjidhje tjetër, sepse un thash jam 50, mund të jetë edhe që ky luan fort me kartën që do jem un, do marr pjesë në gar, dhe ndoshta në finish mbasi ta ketë spastruar kupolën e Partisë Demokratike nga njerëzit e Bashës. Të vendos njerëzit e tij besnik, absolutisht të punoj për dikë që do jetë nën vendimarrjen e tij. Pra do bëj skemën në Luli 2. Që do të thotë në të dyja skema në Luli 2 shumë interesant. Pra në të gjitha rrethana, në të gjitha versionet Luli 1 ka përfunduar. Epoka e tij. Luli ka vite që ka përfunduar. Ja, de jure, po ne po flasim de jure, Luli, se de facto me drejt, a i s'ka fitur as një garë dhe... Për de jure, s'ke nevojt më pysi shmo, po, sepse të shofish dokumentat dhe e ke zhjith. Tani, mua po më pyt për tjetë gjë. Luli s'ka egzistuar. Luli nuk ka egzistuar, sepse të egzistosh, do të thot që minimalisht të kesh personalitet. Por nëse s'ka egzistuar, atër si arritja i ta preashton dhe Sali Berishën nga Partia Demokratike? Unë besoj që a ishte një veprim mekanik. Mekanik. Pra, edhe kur kryen një veprim, duhet dish ta mbrosh. Duhet dish t'i bësh transparencë. Duhet dish patjetër ta shpjegosh. Ti mendon që mbaron historia duke marrë një letër, duke lexuar dhe duke ikur? Ja. Pse edhe për natyrën e marrëdhënieve që kanë pasur, gjërat duhet ishin bërë ndryshe. Burrëria që për hir të vërtetës nuk ka ekzistuar në asnjë çast, do ishte kur të gjithë thonin që vendimarrja e Partisë Demokratike de jure është e Lulit, por de facto është e Berishës. Qysh aty është kuptuar që nuk ekzistonte klim burrërie te kryetari i Partisë Demokratike. Sepse ai që ka burrëri thotë, shiko, dëgjore, unë nuk mund të depersonalizohem në këtë mënyrë. O
jam kryetar dhe marr vendime dhe ti duhet të qëndrosh në pozicionin ton dhe konsultosh me mua vetëm atëherë kur unë kam nevojë të konsultohem, ose unë po iki. Profesor, me qënë se jemi në këtë diskutim, shumë interesant, a i që ju thatë është strumullari, njëriu që mund të marrë sërish Partinë Demokratike, po edhe nëse nuk e merë, do të vendosë skemën Luli 2, sa po ka folur para pak minutash, le ta ndjekim se kam përshtypjen edhe unë jam kurios të di se çfarë ka thënë dhe më pas me njërë me ju. E kemi gati regjia sinkronë e Berishës pas mbledhjes së Komisionit të Rithemelimit, me sa duket është rikthyer nga Greqia dhe me njërë ka dhe një qëndrim për ngjarjen ndërheqjen e Bashës. Është i shkarkuar nga kuvendi historik i 11 vjetorit. Ka vetëm një grup parlamentar të Partisë Demokratike dhe jo dy grupe parlamentare të Partisë Demokratike. Disa qëndrime absurde të Lulzim Bashës nuk krijuan anomali në grupin parlamentar. Dhe mendoj se gjëja më imediate e deputetëve të Partisë Demokratike është që të normalizojnë jetën e grupit parlamentar. Kam djeni se po punohet me intensitet në këtë drejtim dhe kjo do realizohet. Zoti Alibej, mund të them vetëm kaq se në atë fletushk Lulzim Bashën e shtronte në plashk tregu. Absolutisht Selia është e Partisë Demokratike dhe s'ka asnjë ndyshje, asnjë diskutim. Jemi në procese sipër të gjitha që vendimeve që do merren. Duke dëgjuar këtë retorik Berishës, unë pak në them gjithçka ka mbaruar tek PD-ja. Edhe për ata naiv që mendonin se nëse do ketë nuk tham të kundër, do ketë sigurisht, do ketë gare, rregulla, statuti i ri Berishës, e primare, gjitha. Kjo lloj deklarate është ka folur kryetari i PD-s me këtë. Është tipike e një kryetari në de jure, në detyrë. De jure. Megjithatë, shkon pak në kundërshtim ose në atë që ndoshta faktori ndërkombëtar, se po dëgjoja dje së orekën që duke përshëndetur Bashën dhe duke vlerësuar aktin e dorëheqjes, shpresonin për një leadership të ri. Leadership i ri që do të jetë, me sa duket, do të jetë sërish Berisha. Që do thotë do të jetë gjatësi e Ramës në pushtet, apo do të kemi një opozitë më radikale kësaj herë, duke menduar që me Berishën mund bashkohet dhe Meta pasi të lërë presidencën? Unë do shkoj për te. Ju mendoni që është opozita një koncept strukturor, që janë 5 figura politike, janë 2000 militantë, apo 5200 për kras të devotshëm, apo një koalicion me një X parti, në rrasë e shkohet me këtë lloj iluzioni, do flasim gjithmonë me këtë lloj statu quo-je. Pra këtë lloj opozite nuk kthehet dot në pushtet. Kush e ka vërtetuar këtë? E ka vërtetuar pikërisht mënyra, fjalori, koncepti, që kanë të gjithë këta që po dëgjojmë këto ditë. Nuk kanë ide të qarta. Shikoj njerëz në mungesë totale të karakterit që deri dje kanë qenë po në krah të lulit dhe në harkun kohor të 48 orëve transformohen duke e shar lulin, duke i kërkuar dorëheqjen dhe duke i luajtur syrin Berishës. Interpretimi që Berisha i bëri situatës sot ishte Berisha kryetar, jo skema. Absolutisht, jo, po bëjmë interpretimin. Dakor, po jo skema Luli 2. Jo, okay, iku ajo. Pra është Berisha kryetar, po sigurisht, ajo që ju dëgjuat sot. Po sot, në rast se ne do të lexojmë me kujdes, ai foli për grupin parlamentar. Po. Pse grupi parlamentar? Është shumë e rëndësishme. Sepse ai me strukturat politike ka mbaruar punë. Me sa duket pjesa e cila akoma është në heterogenitet dhe ka probleme është grup parlamentar.
Dhe grup parlamentar është instrumenti kryesor politik që një parti politike ka midis dy votimeve politike. Pra i kërkon të regulohet, të japi mesaje që grupi duhet të regulohet. Pa. Grupi duhet të formatohet dhe kam bindje që grupi të formatohet. Në favor të Berishës? Sigurisht, ma nuk diskutohet. Nuk diskutohet. Pra në rast se deri dje mund kishte në i hije dyshimi, si do shkojnë, sot nuk kam i hije dyshimi. Sepse edhe ata që ishin të rreshtuar tani, po gjen modusin, elegancën, ndonë se nuk e kanë, që të shkojnë edhe me kujdes ti të regojnë, ndërkohë që Berisha dhe i presi gjithë. Sepse Berisha ka interes, cili do që i afrohet, edhe sidomos në një grup të formatuar parlamentar, i cili do të operoj me linjë politike të Berishës, i cili është jashtë grupit parlamentar, sot, de jur. Pa tjetër. Atëherë do jetë një fitore tjetër politike e Berishës që merë në kontrol në njërën krah strukturën politike të partisë, në anën tjetër merë dhe grupin parlamentar. Por kjo, jo domosdoshmërisht, të regon shëndetin e opozitës. Shëndetin e opozitës është në një lëngat të vjetër, kronike, e cila nuk e di a do ketë terapi që ta rikthej në jetë. Profesor, për ta mbyllur duke e nisur me atë që në i farmyre ka qenë spundo e librituaj, po mendoj doktorin që thotë sot e fituam betejën me Bashën dhe me tradhtarët, po arrin do ta i ta fitoj betejën e madhe për të riardhur edhe njërë në pushtet? Për mua jo. Për mua jo. Pse? Sepse shoh, të paktën deri sot, shoh që atje ka shumë rryma, ka shumë segmentime, pra ka, nuk ka pikërisht atje që ka nevoj një opozit, nuk ka sintez, nuk ka unitet, madje dhe sikur të ketë sintezën e plot, thash edhe pak më parë, nuk mjafton një struktur politike, duhet shoqëria. Shoqëria në rastin më të mirë është indiferente. Pastaj shoqëria nuk ka besim. Pastaj shoqëria shef po të njëjtët element. Çfarë besimi mund të kenë qytetarët kur shohin një politikan që sot flet ndryshe dhe nesër flet ndryshe? Kur këta politikanë nuk kanë respekt për veten e tyre, që nuk i bëhet fare vonë që si janë koeziv me atë që kanë thonë vite më parë, e parë apo jo? Çfarë s'kan thonë për njëri tjetrin? Unë po them edhe funksion të orëve, jo të ditëve, të viteve. Çfarë kanë thonë dje, çfarë thonë sot? Pra, duke u kthyer edhe një herë këtij terreni të mrekullueshëm që ka Tirana, edhe në kontekstin historik të saj, ky nuk quhet gjë tjetër, quhet vetëm dallka u klik. Ka shumë dallka u klik. Dhe ku ka dallka u klik, nuk ka besim. Historia opozitës duhet krijoj premisa të tjera, sepse historia nuk mund të rikthehet duke pasur të njëjtin brum. Thonte i madhi Myslymalla. Myslymalla ka qenë trajneri historik i Tiranës, si 17 ndorë i Tiranës. Da. Kur e vendosë një herë trajnerët kombëtarës dhe luetën me Gjermaninë dhe psoj një humbje të thellë, u bë analiza mbrapa dhe i thamë, po di Myslim që do në thush, i ke qenë trajneri. E tha, jo, më detyrut që të bëj bugruri e më keni dhënë mjell misri. Pra historia me këtë lloj brumi, nuk mund të shkohet në ato pretendime që do të dëshironin të gjithë, se po flasim vetëm për nevojën e opozitës dhe e kemi lënë në rahat. Po, patjetër. Atë me të cilin kemi shumë nevojë që të merremi për t'i bërë ato opozitës si ja bën askush.
Profesor, ishte kënaqësi që ju kisha sërish në, në këtë intervist, besoj do kemi mundësi të diskutojmë. Unë jam nga ta që, sidomos, analizën që ju bëni në raport me Berishën, po dhe me Partinë Demokratike, dhe sot ishit shumë i qartë, ajo partinë tashmë është sërish edhe de juro në duart e ti, kështu që besoj edhe publiku në i farë mënyre e ka një këndvështrim të qartë dhe ata naiv që kanë besuar se mund të ndryshoj duke e luftuar nga Brenda Berishën, mesa duket ose do t'i nështrojnë ati ose do t'i lënë jashtë, do ikin jashtë nga kjo partia, po jo? Shiko, ka një kontingent Brenda Partisë Demokratike që janë tradicionalist. Dhe kjo është arsyeja që Berisha e rifitoi këtë pjesë. Pastaj ajo pjesa e cila lëviz në dy krahët, o e mbush ose e zbraz në një farë mënyre kontingentin e PD-s, por pjesën tradicionaliste Sali Berisha e ka. Dhe e ka, por është e pamjeftueshme. Për ta ardhur në pushtet. Sigurisht është e pamjeftueshme. Faleminderit edhe një herë profesor Bamir Topit. Ndërkohë ky është libri i tij Betejat e humbura të Tiranës, Doktrina politike e racizmit social mbi Tiranësit në kryeqytetin e Shqipërisë. Është një doktrinë më tepër politike apo jo, sesa është një doktrinë politike e sunduesve politikë në Shqipëri. Që nga Zogu, Enveri dhe perioda tranzicionore. Dhe bëhet dallimi i madh, nuk ka sens lokalist kurr, sepse jam i bindur që çdo njeri që ka ardhur në Tiranë, çdo njeri që do vinë në Tiranë, ndonëse sot kujtojnë me nostalgji fshatin nga kanë ardhur, do të vi një ditë nesër që kur t'i pyesin nga jetë, gjithë do thonë jemi nga Tirana. Nga Tirana, po. Edhe do të jenë pjesë e strukturës shpirtërore të këtij qyteti, që ka bujarin, ka mikpritjen, ka solidaritet, dhe jam i bindur që është ky terren është i frytshëm për çdo njeri. Këtë thonë edhe të hujt që vinë Tiranë. Padyshim, dhe e shijojnë shumë. E thonë dhe diplomatët. Edhe diplomatët që e shijojnë më shumë se në çdo kryeqytet tjetër, ndoshta edhe në botë. Ndoshta diplomatët në kryeqytetet e tjera nuk i njeh njerëj. Faleminderit profesor Topit, ne do të rikthehemi një herë për të folur për një temë shumë të ndjeshme që lidhet me atë që po godet qarkun e Durrësit, që lidhet me gripin e shpendëve, shumë e quajnë si gripi, si Covidi i shpendëve. Kishe diçka për të thënë për këtë, profesor? Po sigurisht, un kam qenë për shumë vite drejtori i Institutit Veterinar. Po. Pyetja është, a jemi të rrezikuar se ndoshta duhet ta kisha hapur më shpejt, po s'kemi shumë minuta. Jo, megjithatë un vetëm një minutë. Qytetarët janë të rrezikuar nga konsumi? Shiko, këtu është një problem që nuk e merr riskun tek zoonoza. Padyshim që shkencërisht njihet që gripi i shpendve kalon në një formë fare të lehtë tek njeriu, por duhet kuptuar që serbatori, rezervuari i vërtet i gripit të influencës aviare që gjuhet, e kanë shpendët e egjur. Dhe kjo është arsyeja pse edhe në liçenin e Prespës po ka patur rast. Ka pasur dëmtime të pelikanit kaçurel që është një humbje e madhe. Dhe nuk duhet të mendohet sikur vjen nga një oborr i shtëpisë për shkuar në komplekse. Pra, këtë fenomen e ka gjithë bota, duhet trajtuar me shumë profesionalizëm. Duhet i kthehen profesorëve dhe të mos jemi në kushtet kur edhe institutet shkencore i drejtojnë njerëz që janë profesionistë. Dhe këtu shkon drejt për drejt gishti akuzës të kryeministri. Është shumë e rëndësishme kjo. Institutet shkencore duhet kenë njerëzit me gradën më të lartë shkencore, jo njerëzit kanë lidhje me profesion. Dhe të funksionojnë grupet e ekspertëve që fatmirësisht janë akoma gjallë, që kanë një eksperiencë pafund, që mund të japin një mendim. Dhe mos vi puna pasaj që të ndëgjojmë lloj-lloj historiash që nuk në nderojnë si vënd, sepse jemi në vitin 2022. Faleminderit profesor Topit, me njëherë ne do rikthehemi sërish për këtë temë, kemi disa pamje pak të shumë të mira që na vi nga Durrësi, pikërisht për ato çfarë po ndodh me disa nga pularit në këtë qytet, po gjithsesi për të shpjeguar sa të rrezikuar jemi apo jo. Pas publicitetit.